Selam aleyküm. Merhaba, sağ olun. Dur sen ne pizyonuz masa bu. Dikush shkon pun herët, por nuk e fol sabahin. Një këshill për ato. Valla, kjo është ajo porosia që e kanë thonë dhe mok. Shkon me e di për riskun, të kryesat që risku të rëmbohat për kryusit, a nuk që është me di për riskun për ati që e për riskun kryusit. E kjo është prej argumenteve më të mëdha të marrëzive njerëzve. Që njerëzit nuk kanë kantar të vërtet e shohë caktë për një përsu gjamët. Dhe ma shumë japë në rëndësi një pune që i merë 200-300 euro rogë, 500 euro rogë, se sa një namaz sabahut që i jep fitim e pa kufi. Se vetë suneti është ma i vlefshën se dunja që kanë temë, sforin për fazit. Edhe normalisht të është gabim, që e fillojnë ka e prapa. Për musliman, nëse është njëri musliman, rregulli i jetës është. Edhe kështu e kanë vepruar muslimanët dhe kështu Allahu ka dhënë shnetë dhe bereqet. Qoftë e fal sabahun e pastaj shkon në punë. Aty është bereqeti. E jo me lon faktikisht sabahun e me shkon punë, të mendoj se si shkoj në punë kam fituar 300 euro, e si e fal sabahun kam vetë pa bereqet. Kështu që na këshillojmë secilin njerëj. Do të mirë, ne të gafi sabah. Po që përët me falë sabah, edhe jo vetëm me falë, po me dalë në gjami. Me falë në gjami e pas taj, mas sabah të del, le të vazhdojnë me punët e tjera, ashtu ka me konë imbrojtën, ashtu ka me konë fitus, ashtu ka me fitu bereqet, ashtu ka me inshtu e mira e dunjës akiretit. Për ndryshe, kjo që ndodhë, dhe më thonë, që njerëzit me pas energji, vullnet, vendoshmëri, me dalë në punë, e me lomë ma zorë e sabon, dë bon pishman. A ma ta ka me qërë bon. Allah i në alëzën këtë veç, Allah ka hejë dhe ka në alëzën. Allah i në bëftë në namaz farës me sabat. Vazhdem në qaj, o gjoha? Po, insha Allah. Haji Lert, selam aleikum. Haji Lert, selam aleikum. Po, ku je ba gërëm zi ba Allah, që po vlef për kujdesin që e ba? Këna përgatit qajnë e. Salam aleikum. Salam. Si e zimu, se e mirë? Aron, si e? E mirë? Salam aleikum. Aleikum, salam. E në mirë? Në të shaman, si e? Po ku e më ka më stavë, salam aleikum. Atë e zimu, si e, salam aleikum.